Sivjet është 18 vjetori i pavarësisë Kosovës, jena, jena bo tash, po bohemi të uh, qysh adult, qysh, qysh thoj kish që pse harrova. Të rritun. Po bohemi të rritun, do të thonë, në moshë të pjekun. Uh, është verdikti që ka me ndodhë Hagë edhe ndjeshmëria e, e, e prap e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Po, për rastis me qenë 250 vjetori i a, pavarësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që është me 4 korrik. Kështu që që kena bo na, uh, është si një ndërthurje e krejt qëtyne vlerave dhe e kena kushtu se cilës shkronjë ka një vlerë, e cila vlerë është e përbashkët, qoftë me neve edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me neve edhe edhe um, këtë shtegtimin ton edhe s'thom vujtje, po përpjekjen për, për liri. Dhe tema e ka faktikisht tema si vetme titullohet uh, Liria, Freedom, dhe secila prej uh, secila prej shkronjave ka ka një kuptim. Uh, N-ja është nationhood, që është shtetndërtimi. E-ja është endurance, që është Qëndresa, qëndrueshmëria. Qëndresa, qëndrueshmëria, të të këshirim qysh e kena përkthy na qëtu, e kena përkthy si qëndresë. N-ja e ka dështresa që ka zonë tokën, e ka zonë krejt që qysh, qysh ndërtohet një shtet, edhe, edhe mirëmbahet një shtet. E-ja ka rrathë koncentrik të një trungu, që ka shumë vite, dhe që e qëndrueshmëria edhe Amerikës edhe Kosovës ndër vite. W është work, puna. Uh, edhe është qysh ma tipike, uh, si, si këto gears që simbolizojnë uh, punën. B-ja është trimëria, bravery, që simbolizon me simbolizohet me zjarr. O-ja është obligation, obligimi, secili prej neve ka po e ka obligim. Uh, ndaj vendit ton, qoftë edhe Amerika, qoftë edhe na, qoftë edhe UÇK, këtë kena pas obligim mu, mu jep për vendin ton. Uh, R-ja është nështë më e bukura resilience, ose na e kena quajtur rimëkëmbje, edhe është kujtoha gjithë pare. Kintsugi. Kintsugi. është e marume, edhe ka mu duk si, uh, nëse s'ja keni pa, nëse keni pa e, e gjoni në Google search, Kintsugi është një uh, Teknik. teknik japoneze në të cilën kur thehen senet, gotat ose çka do, ata i ngjesin, po i ngjesin me ari. Edhe kur i ngjet me ari, kjo dihet që ka në thyme, po ngjit me ari e ju ka rrit vlera edhe ma shumë që tash. Shumë e bukur. Edhe N-ja e fundi që ka zonë jetë dhe gjithë, new beginnings, se, se po ecim kena mrri dhe qëto, fillet e reja na qojnë tutje. Që kjo është tema si vetme, uh, në të cilën pe thom atë tekstin si tekst, nëse muj me pa dikun që lexohet ma mirë. Uh, Ana shka unë përshkru se cila shkronjë, shkruan Kosova 18, USA 250, edhe teksti thot kushtuar Kosovës, rrugëtimit saj drejt lirisë dhe shtetndërtimit përmes luftës çlirimtare dhe vlerave të përbashkëta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si aleati kyç në mbështetjen e kësaj lirie.